Vizitën e tij të parë jashtë shtetit prej se e ka marrë detyrën, Ministri i Kulturës së Maqedonisë, Asaf Ademi, e realizoi në Kosovë. Takimi i cili u realizua me ftesë të Ministrit të Kulturës së Kosovës, Kujtim Gashi, rezultoi me një deklaratë për akordim të aktiviteteve kulturore, duke shkuar kështu drejt krijimit të kalendarit të përbashkët kulturor, të cilin pritet ta nënshkruajnë në muajin shtator, e i cili, sipas ministrit Gashi, në të ardhmen do të krijojë kalendarin trepalësh mes Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë. Dhe akordu bashkë që ti autorizojmë institucionet edhe tona, edhe të Maqedonisë, institucionet e kulturës gjithmonë, në mënyrë që të kemi aktivitetit, të kemi ngjarje, të kemi data të përbashkëta, edhe data kombëtare, për të njëjtën kohë edhe aktivitetet ndryshme kulturore, duke përfshi aktivitetet në teatr, aktivitetet në filharmoni, në balet, por gjithashtu edhe të kemi shkëmbime të ansambleve tona me ansamblet e Maqedonisë, edhe ato që veprojnë në komunat me shumicë shqiptare, po edhe ansamblet tjera Maqedonisë, sepse Kosova, shqiptarët edhe këndera ndej kanë një gjuhë, një kulturë dhe një traditë përbashkët, dhe jemi të interesum si dy kolegë, si dy homologë, si dy ministrat kulturës, që aktivitetet e kulturës tjenë aktivitetet përbashkëta. Po ashtu me ministrin u dakorduam që të kemi edhe një kalendar të përbashkët kulturor, tashmë si që dini e kemi një kalendar të tillë me Republikën e Shqipërisë, dhe dëshirojmë që këtë kalendar ta kemi edhe me Republikën e Maqedonisë, e pse jo, pastaj ta kemi edhe një kalendar të përbashkët mes Kosovës, Shqipërisë, Ministri i Kulturës Maqedonisë, Asaf Ademi, tha se zhvillimi i bashkëpunimit në sferën e kulturës mes Kosovës dhe Maqedonisë do të ketë rëndësi të shumëfishtë. Dhe është nderi veçantë për mua që vizitën zyrtare time të parë e realizoj mu në Kosovë. Kosova me Maqedoninë, veçantime zyrtare të Maqedonisë në lidin shumë, në lidin aspekte kombëtare, në lidin aspekte familjare, për ditë ashtu emocionet janë të përbashkëta ditë një kur flasim për temat që i përkasin sferës e kulturës. Është nderi për mua që gjatë kësaj periudhe, gjatë takimit tim që e patëm me ministrin, patëm mendime të përbashkëta, lidhu me atë se marrëdhëniet mes dy vendeve karakterizohen si njerëz të mira, por gjithashtu me mundësi që edhe më tepër të zhvillohen veçanti në sferën e kulturës. Të dy vendet kanë aspirata të përbashkëta, ato janë integrime në EU dhe në NATO, por gjithashtu atë që mundemi ne si ministri në bashkëpunim të vendosim një kuadër ligjor që bashkëpunimi në sferën e kulturës të zhvillohet edhe më tepër. U dakorduam që të themelon grupe punuese në kuadër të ministrive tona, të cilët dhe të i përgadisin pjesën ligjore, pjesën shkrymore të marveshjeve që duhet nënshkryuar dhe patëm dhe një afat me zveti që ajo të kryet në afatin sa më të shpejt të mundshëm. Pas këti takimi, ministrat e kulturës të dy vendeve vizituan edhe parkun arkeologjik Ulpiana.